Amnistia, ju duhet keni parasysh që amnistia gjithmonë janë përpjekjet e shtetit për të rehabilituar ato njerëz, riintegruar në shoqëri ata që dalin. Para janë para. Mikosisht me parasysh edhe sjelljet e shumë burgosëve që bëjnë pjesë amnistisë dhe lirimit. Duhet të them që dhe garantoj që pjesë e amnistisë janë vetëm ato persona të cilët nuk përbëjnë rrezik për sigurinë e publikut. Sepse këtë e ka pas shumë mirë parasysh amnistia. Njëkohësisht, kjo zgjidh edhe shumë probleme të mbipopullimit. E mbipopullimi nuk ka lidhje vetëm me atë që krijojnë kushte më të mira për burgosin, por edhe funksionaliteti i ambienteve të burgut. Tjetër gjë që zgjidh kjo është edhe deburimet njerëzore. Sepse ne tani i përqendrojmë atje ku duhet. Lehtësohet disi dhe policia e buxheve, që themi që është një punë e vështirë dhe me ngarkesë ku ka mbipopullim. Në këtë rast ne përqendrojmë të gjithë burimet njerëzore atje ku na duhet, në funksion gjithmonë të rehabilitimit dhe riintegrimit të këtyre njerëzve. Popullor burgu i Reçit nga burgosur. Të gjithë burgjet kanë qenë të duhet themi që kanë qenë të mbipopulluara. Dhe një nga shkaqet që e kësaj amnistie është sikrisht mbipopulluar.